Kom thonë edhe në storit e mia shpesh që treneri Flamur nuk di qysh si i gëzoni, po gjatë kësaj kohe trener kom pas mundësinë me pa punën e juj treve, edhe kom pa që disiplina, po e quajën ushtarake, që kam mbizotru gjatë 7 ditëve sa keni qëndru atje, na si prind shpesh dështojna në shtëpi. Edhe ky toni i zanit, kjo rregullat e juja të arta që këta s'ban me i thy, dhe koha e lirë që ju jepni në kohën kur ata munden me shiju edhe si pushim, mu më ka lanë përshtypje edhe më ka lanë me nënkuptu pse është ky zoni kaq i rrept edhe kaq strikt edhe kaq me rregulla. Edhe tash e kam shumë të qartë që kjo i man vi, i man drejt në parimet e tyne, po edhe në ambiciet e tyne për me fitu brenda asaj fushe. E kum gjyku gabim ndoshta, po kjo ka qenë shansa me e kuptu. Na realisht, edhe atë ditë kur jemi hi në live me ty në emision të Loriku, te kampionët, e kom përmend që na pja u plotësojnë ëndrrat fëmijëve që s'kena mund mi plotësu vetë. Realisht edhe fëmija në farë mënyrë po i çojnë prindërit nëpër shëtitje. A dhe me thonë realitetin që po ja u mundësojnë edhe prindërve mi bo shëtitje që ndoshta s'kanë planifiku kur. Ndoshta ishte shku me vizitu Portugalin për qef, po jënë qitë formë, apo kupton? Edhe tash ajo ndoshta që ajo pse jena në të rrept, kena qef pak detajet mos më na ik. Se në udhëtime edhe unë e mendoj që diçka kur të bësh ja bën ja mos e bën hiç. Çka do që të është, jo vetëm në sport. Nëse don pe përmenin një frazë është me një film, është ai Will Smith me djalin e vet, që ja bën djalit vet me një moment, nëse bën diçka do të shkon merr edhe pikë, apo kupton? Edhe ne kemi synim domosdoshmë kena zgjedhur çit punë, kena me çu deri në fund çat formë që ne zgjedhum. Edhe ne kena kry do trajnime, do licenca, kena kry domon duke u bazuar në shkollimet e UEFA-s e FIFA-s, domon duke na mundësuar Federata e Futbollit të Kosovës edhe përmes Federatës Futbollit të Shqipërisë. Domon ajo na ka mësuar neve që licenca është një farë dokumenti me ta ushqy dijen. Ti dijen, dija s'përfundon kur. Po dijes pa i dhon pak rreptësi, pa i dhon pak, s'pi thon arrogancë, është fjalë të tepër, veç pa e mbështet pak me domon me atë kurajën e madhe, domon që ja ku me bo qysh duhet, me intensitet tepër të lartë, ja s'po e boj hiç këtë punë ose po e la po merrem me diçka tjetër. Se na përpos që jena të shkolluar në futboll, jena të shkolluar edhe në shkollim tjetër.